Thonë se për të shpëtuar klientin, avokati bën pakt me djallin. Ky proces, me thënë të drejtë, ka nxjerrë shumë probleme sociale, pak juridike, po sociale dhe politike. Dhe kur them politike, marrëdhëniet midis institucioneve. Edhe ajo që tha dhe zoti Nana. Por më shqetëson diçka që njerëzit u kënaqen që u arrestua. Ambienti do më thëmë pushoj, tash jemi në regu. Por pas kse deklarate në studion e Tonight Ilva Tare, avokati mbrojtës, Haxhia, ka shkuar edhe mëtej në medjane shkruar ku akuzon politikën dhe shoqërin xheloze shqiptare se kanë ushtruar presion ndaj sistemi gjyqësor për të vënë pas prangave guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani. Vetë guvernatorit, avokati i gjen vetëm një faj, se jetoi duke u dukur. I vetmi faj i zotit Fullani është se guvernatori, duke pasur një status mbarkombëtar, ka qenë gjithmonë në qendër të vëmendjes. Fullani jetoi duke u dukur, dhe kjo bëri që të krijohen dhe xhelozira në shtresat mendje mbyllura të politikës, apo të medias, apo të atyre që përdorin media. Haxhia në fakt konsiderohet si një prej avokatëve më të mirë të vendit, dhe këto deklarata ndoshta në thelb, po zbardhin strategjinë e tij që duke akuzuar, çliron nga akuzat të akuzuarin.